Po kur gjës nga u ka drit trupi... Sa ka me na u drit tash? Sa ka... A, jo me u drit tash. Po zakonisht, eftuara e ditës së sotme. Ma le mu ta prezentoj, sepse du mi prezentoj disa elemente kryesore, super seksi, e bukur, një nga ato gratë e rallat që i ka sfidu meshkujt maksimum, duhet pa tjetër me prezentu këto edhe me thirë në këtë mënyrë, ajo e cila i bën pitet matë mira në vena. Krejti ka kjo kjo, krejti ka. 3, 2, 1... Gjuliana Nura! Bravo, para minutë do më thonë, e po, Musafirja e pashën e ka ardhë, nuk në ka ardhë durëtat. Unë, kjo është traditë shqiptare që kurës du të më shku durëtat. Gjulli, me qka në e ke prupitën? Me spinaq së odja bona, sepse ju e dini që me bagoline nga punona që një vjetë, e jena tu bojnë një 250 pite në ditë që puna shkojnë fusë, që është ka tonë pëtriti, e të boftë një zame, e kërë harë hangë gjasë. Gjulli, t'jo tashë unë e dhe më thonë, parë në po ha spinaq për dy, jo, falë, ku dush, ku t'kish shefti? Asë nuk dyshova që kemi në ardhë me një super energji, ashtu si që kemi pa nga ekrani Gjulin, është shumë shumë knaci, dhe jo me sigur që sot kemi vënu flakën në emisionin tonë. Unë mi të që në një kur vinë që shto, nuk ki që shmë në kondë diqka tjetër. Unë gjithë mune thëmë, a që njëri u kur është original vetë vetja, njerëzit e dojnë që ashtu qysh është. Normal që kur ki mangësit i munduhesh me ndrejsh ato mangësit e tua, po originalitetin tonë kur zë bërë me ndryshu për diçka që si e. E, vërtej. Sepse je shumë unike. Nga një që ka bodo me thanë këtë që do me pona i njëro neve të hangër pite, e një të pite na? Jo, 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 e qysh jom unë të do me nuk pak pite me të mu. E që ka marrë shkupet. Unë ka marrë shkupet, Gjulli, ta ma një mund tu për pitën tane. Hajde, kërkoj se jam te për të mirë. Shumë shëndur, edhe se ke provu akoma? E, kom provu, pa provu pas nga du marrë në emisioni, heshme, nëse se ke provu. Fajnë, mas pari shumë që më krifë. Super, super pite. Jam shumë e lumëtur që jam pjesë e emisionit jo. Zdo sfit, zdo një hap të ri që, zdo një ri që e banë, është mirë me pot njerëzit që të vlerësojnë, të respektojnë, mundohem e ndihmu me ata që amunen, se na musafirë, se jo që jeni prezentus, edhe normal televizionit një stenishit, kështë që suksese. Pa tjetër që po. Gjulli, mu po më tojnë regjia me dalë vëntemin. Hajde, dilë vëntonën. Para atona, shtu dhe pak për e largët. Gjulli, na kësët për posë që këna me folë shumë tema. Hajde. Të mirat, nëzeta, po edhe të ftofta, këna dhe do lojë që i këna bu, po lojë pilo me i me izbulu ma vonë. Po du me unalë tek një Gjulli para shumë viteve. Qka dalën Gjulli atëherë dhe Gjulli sot? Një pytje shumë e mirë. Unë mendoj që njëri, si shdo njëri, evullon, ndryshon, emancipohet, fuqizohet, jo vetëm fizikisht, psikikisht, emocionalisht, mentalisht, që është gjëja më e rëndësishme të kënjë person. Unë mendoj që vetë jetë atë sfidon, dikan ma pak, dikan ma shumë, që aja ndryshon e jetën tonë, sepse e shef nga një kanë tjetër jetën dhe e kupton që jetë është e bukur me ato problemet edhe të mirat e sojna. Kështu që Gjulli që u konë para 15 viti, kër ju konë mes në Finland, në Kosovë, mes diaspora 2005, unë ju mbrit para televizionit, para ekranit, para kamerave. Për mu, Gjulli sot që është, është më i me thonë një 10 herë me aforë që ajo Gjulli që ka qenë, kër ka qenë 18-19 para ekranave televizive shqiptare ose ato diasporës. Gjulli shumë mire të e, ne të kemi njohur para shumë viteve si një vaj, si një grua shumë e bukur, po në përmjet të formati televiziv Big Brother, në dhaj rastin me të njoft edhe si karakter, një grua vërtit shumë luftarake, i tha e thashtë edhe më herë që i ke sfidu të gjithë meshkujt. Një nga gratë më të forta të Big Brother, më thuaj, si je ndje dhe cili ka qenë feedbacku që e ke marrë nga publiku, je përgëzumës shumë ti për pjesën karakteriale, se bukurushet kemi pa që je që kur gjohesh më nxes, e që bom pite dhe këse kemi dit, në dokët mas pak ti kjo ka angër pite, i ka trash krejt banor. Ajo ka qenë strategjia i njën Big Brother, njëzë se kam, këto du ta të regoj për herë të parë televizion, apo, sepse unë gjithmonë kam gatu, gjithmonë kur kina pot projmet,
Edhe gjithmonë ishte isha me hunger më shumë njerëz sepse kur han bru më shumë, trupi, na që merr me fitness edhe që jemi që kemi kry mjeksi ose që jemi të interesuar për shëndetin fizik mendor, na e dina që brumat të shëndoshin, brumat kanë një super fuqi për me na nol energjin sepse energjia shkon tek mu coptu ato kalorit që i kena fut në trupin tonë. Mas mirë ato ishim, a din mu nol kjo femër, a din mu lok të marru pizza. Jo, në kur... Lele ta kry, në nësma. Unë gjithmonë, se kur lidhet për bukuria, unë gjithmonë tham që bukuria normal është genetika dhe ta falë zotit, sot dhe keni, sërse keni aksident, shkon bukuria. Po që ka ty të karakterizon që je një grua e fort, ose një djallë, ose një mashkull, shumë i fort, është shëndeti mendor i jyti. Do të ajo që shti investon në shëndetin me ndorë të anën, ajo që shti e formon personalitetin tanë, që sa shumë investon me podcaste, me TED-talksa, me different gathering në për që bohen këto për fuqizimin e mendjes, trupit, shpirtit. Unë për vete e kam shumë të rëndësishme që çdo vjetë, kur vjen fundi vitit ose kur kam ditë lindjen, du me këshyrë çka kumbon për një vjet. Ku kom arrit? Unë shpeshherë kam tregu që e kam një listë, një libër të shumë trash, që e kum ble kur kam qenë 8 vjeçë, 9 vjeçë, dhe akoma çat libër e kam dhe çdo vjet i shkruaj arritjet e mia. Do të thotë çdo vjet çka kum thon se kam udhëtu 10 shtete ose kam u taku me qiton ose kam me boçit punë ose kam me boçit biznes, unë vi çikum bë, edhe pse ato unë ashta ju gjithmonë kanë qenë suksesshme. Po mundi është ato. E kum përmbush vetën ashtu. Që unë e kum zakonisht kum bë pitë mja ullë energjin, edhe e ka përru pitë me na ullë energjin, po ajna pitë e bejmë fund zhirimet. Bejmë fund të misionit, kjo pitë dhe me fund. Gjulli, me qenë se përmendi Big Brother, Flora, për të bëjë vetë që një pytje saj për këtë Big Brother, a ti kanë njëpë një 20.000 euro që të kanë prezentu dy banorë? 30 u kanë jo 20. A 30? Mos mi hopë 10. Mos mi hopë 10. Da i ke marë, Gjulli. Unë si ku marë akuma për ati personit, por besoj që se shpejti marë. Për mu nuk është rëndësi gjithë mund të leku, ose të pare, për mu është rëndësi të fjalla. Do dhëtë, qka do që të bësh, për shumë unë i këmë premtu ganitet para shumë kohëve që kam e torë në emision. Kur të vi nuk e di, këmë thonë, nuk kam mundësi, sepse i kam një 50 emisione që për mëftojnë zhdo ditë dhe Gjulli nuk kam mundësi, sepse unë e punoj për gjosh me një ditë, dindum dhe i të natës me punt, me fabrik, me pite, me punëtor, me do thot me logo, me të gjitha gjërat jena të umarë. Edhe nuk muj më thjesht më shkynë të kanalë. Po që fjallën e mbaj, e për mu kjo fjallë është gjithshka. Dhe nëse një person thet publikisht ose ta shkun mesaj, gjëllë, ti këmë premtu, kam i ti jep. Unë du që ti me moqat fjallë. Edhe nëse ajë person nuk e ka mojtë fjallë, a i vishë të rëgëm vetën që është rëndës. Edhe është pa karakter. Unë gjithë mund të thamë, një njërë që zë mojnë fjallën është pa karakter. Edhe përdim asë njërë. 30.000 euro, si jënë pak, gjullë ka dalë. Po nuk janë edhe shumë. Si janë edhe shumë, po si janë edhe pak. Sepse kur delti me video, thu, wow, unë i bona 50.000, mre në note, unë i bona 20.000 me koncertë. Atër që ti dekt, ti bjen që porran. E mbi gjitha është shumë rëndësi, e ta Gjulli, kur se mbojnë fjallën, atër është probleme që të vetë burra, po? është bosht i kurizor i një njeriut, nuk është rëndësi e burra gru, është bosht i kurizor i një njeriut, është me mbojt fjallën. E vërtit. Shka më ka gjithë mund sot me bifën i feministën. Unë jam shumë feministë dhe jam shumë gërë e ngrënët. Djemë pak një mund. Gjulli e ki afer edhe një feministë, kështë që jemi dy kunder një sot. Unë jam me të drejten. Unë falë, po unë me thonë diçka që to. Feminizmi, nuk do me thonë mi ullë me shkët. Feminizmi do me thonë që ti kemë barazin gjinore të dy gjinit. Pa mërë për asy shape, unë gjithë mund e thamë që nuk është na që i kena hejt për meshkoj, as pak, se unë për vete gjithë mund të thamë që i kena babën, vlezërit, të dashurin, burin, djallin, se jeta nuk eksiston, kjo bot nuk eksiston pa gjinin e bukur ne që jemi dhe pa gjinin e fort që na kena ngroci meshkoj. Na i kena dy, dhe me thonë edhe të fort edhe të bukur. Allah, Allah. E kini shumë sare që nuk e dine që kini të mira. Ok, a me ndonë që drejtat, po e vërtet, zakonisht të thamë na është qafa e burrit. Edhe e ka do. Që të bëse që më kuptojnë vjera, që më bëje. Gjani Paul Ergun nga Big Brother, e kom vishë edhe një pytje që shumë shkurt po edu prej Gjulit. Ne pam ka fundin fakti i spektaklit dhe shot, që pati një mini romans me Adeon, po du me ditë si janë raportet tani me Adeon pas kësaj periude që ka kalu një kohë gjatë. Më thuaj cili është raporti që kemë me të? Besa ju interesan edhe shumë shikuzve. Adeon është një djalë shumë i mirë,
Unë gjithmonë e kam thënë edhe në çdo intervistë, edhe jo shumë djalë i mirë, një mini remonds, po ta nevojë për një gjë tillë. Ka qenë kadër të lojës apo ishte vetëm? Jo, unë faktikisht mendoj që njeriu kur është Big Brother, ata që kanë provu Big Brotherin e din këtë gjë. Kur të rish 3 muaj kundra një familje ose një 20 banorëve, ty të vijnë që dikant të kesh tëndin. Edhe unë e kumbo lojën që gjithmonë Xhuli më kanë fort. Ka fundi thash, "Oh, merr një djalë i mirë." Okej, po shfrytëzoj për një anë javë, dy javë për unë muni mirë. Edhe në fund të qita pelojës sepse po të nevojë më dal pelojës. Sepse Xhuli është më mirë vetë se sa me dikën. Është qartë. Kështu që a dhe përshëndetje. Kush është Xhuli për momentin? Suksese. Xhuli është shumë i lumtur, është shumë i fuqishëm. Është me dikën apo është vetë? Unë gjithmonë jam me dikën se kam një popull të tërë që më ndojnë. Mirë. O, po, Allah, Allah. Në intervistën e fundit që e kom dëgjuar, ai është dashurime, ai është dashurime. Ai është dashurime. Gjora po të vështirë dashurime. Ski vajza Xhuli afekt. Ti ti afekt. Xhuli ke thënë që shumë shpejt kemi me të pa dhe ty me fustan të bardhë dhe në intervistën e fundit ke deklaruar që je në një lidhje dhe je happy. Nuk e kam thënë ashtu. Jo, lidhje, ke thënë që mund të shohim shpejt me fustan. Unë kam thënë që mund të shihni shumë shpejt me fustan ushëri sepse kena një projekt me fustan ushëri. E njerëzit e kanë kesh kuptuar këtë. Ja kemi mendu që kemi me konë në shëtë vërtej. E di, nështë edhe kam thonë që është që me qubuj. E kur këna me të po me dimija me dalam? Me dimija me dalam nuk është mas për i tradit shqiptore, po me këto ndalomin që është ajo... E kapun. E kapun që është, ajo është tradit i lire, dhe une me gjithë shef e veshja ato një ditë kur bona nuse. Një ditë. Se jo edhe reklam. Asë kena du më thonë ditë shka kështu të përga ditë për nuse, ditë shka jo. Qërë, goj, do më thonë edhe live, edhe kemi mitësi me Xhulin, kështu që është kështu edhe pa grim, është njëjta bukuri. E meqme po, e zoja po, biznes po, shpine re të ndrejsh po, krejta po, qka është për defekt që je single? Unë nuk mendoj që është defekt. A s'ka meshkuj? Nuk është defekt. Unë mendoj që një rio... Defekt, po pëse si e, do më thonë pëse si e me një lidhja, a jo më fajt e meshkujt, a fajt e ti? Jo, unë nuk mendoj që ka faj. Është të zbalohet një grua që i ka gjitha. Jo, unë për të regoj diqka. Si pas statistikave, burat që janë të martun janë të ljumëtur. Burat që janë pa martun, që janë single, janë pa të ljumëtur, ma shumë. Grat që janë të martume, jetojnë ma shkort edhe jo aq ljumëtur sa grat që janë single. Kjo është konstatume prej njerëzve që janë jo one, shkenstarve. Kështu që, kjo është konfirmim. Unë vishë po thamë që jeta ime është qa që e ngarkume. Normal që do në kam që me po dikan offer. Por problemet që unë i kam që i hasë gjithë dit, sepse unë kërkoj për jetës shumë ma shumë. Unë nuk në që me pak. Unë gjithë dit e tham vetës, okej, qëfar kalendore sot kam, ku kam e konë, qëka kam e bo. Ju gjithë monë, shëqëria jonë e pëlqen që gruja tjetë shumë e zoja, sa dhe të burra. E fatë këtë që unë jo që jam dhe sa dhe të burra, për dhe ma shumë burra, nishim burra, më i me thonë. Edhe unë se kam problem hiqë këtë gjë. Dhe i sa të gjej një person që unë respektom, unë vlerëson, unë mjep fuqi, unë shtym për para, unë nuk do bëj publike diçka që nuk eksiston, sepse nuk kam qka të bëj. Po kure... Apo të shkru në gjëndaj kosh, se badiova je kam... Apo të shkru në kosh, dhe më thot, a ka se... Zakonisht ka femna që janë konë, të thujnë me shkujtë s'pëna shkrujnë e kështu. Unë se kam atë problemë. Nuk e besoj që mund dhe Xhuli më. Bravo, të më thonë, së është faj, faj është, të më thonë, të... Prapo këte thejena, prapo të kjo gjë, nuk ko faj, është tjeshtë situata që ti si individ, pa mërë parë si shra i moshkull apo grua, ti kërkon ma shumë nga vetja, ma shumë nga dita tona, nga projekte të tua, dhe kur je fokusua për diçka tjetër në karierë, si për shumë për biznese, për politikë, për këto, për atë, ti nuk kimo hapsirë shumë, edhe e anashkallon ose e len pak anash këtë punën e partnershipit me dikan, okej, unës po tham që nuk jam e hapur për me gjithë dikan që e dua dhe më respektonë, më vlerëson dhe e bëjmë një jetë shumë bukur. Po besoj që kjo që përëtu Xhuli vjen natyrshëm. Ajo vjen natyrshëm, po dhe do të me investu normal ko për me torë që ajo punë. Se kur zdel të ndejt i vëllas të vjenë. Kështë që kur të rjesh, kur të rjesh se me të rrëtë Granit, me qenë se përmendë rjetët sociale, unë nuk dyshoj që Xhuli merë me qindra mesaje në rjetët sociale. Xhuli, më thuaj, sa që kruajnë personajët publik? Të më tërë dhe... Të më tërë dhe... Të më tërë dhe... Të më tërë dhe gjudi shka që për folë. Ja, mu shkujnë... Shkujnë rastisht. Ja, ja, shefe, mu... Jo që mu shkujnë... Jo, ftyrat publike, ftyrat publike. Për mu, shdo njëri është i rëndësishëm. Pa morë parasysh, a je njëri
që punon një punë, apo je biznesmen, apo je një njëri që je ftyrë publike, apo politik, apo çka do që tjetë. Për mua shumë rëndësi mesajin që ma dërgoj njerëzit. Ka mesajë për shumë që janë, unë zakonisht 99.9% mesajëve i kam kre gjoll, du shumë, je shumë e fëqish, me gnona jam shkrijat mas teje, gruja jam donë shumë, vajzat e mija të kanë idol, kur munu mu taku dhe... Ska ndjenjë matë mirë se kjo gjeli, definitivisht. Unë për shëta këmë thonë që Big Brotherin, unë e këmë fitu sepse publikun, o edhe miliona bre mija publikun, me thonë duje qitë person, kur se dojnë, se dojnë. Kur se mu, ku të shkojnë e në për aeroport e blokojë, rika 2-3 orë të bë foto me njerëse. Të dhëmë, në akuma që një vjetë e gjysë, 2 vjetë për bëhe që u kry Big Brotherin, unë akuma nuk dalë në darkë, do të qitë me najtë vetë, sepse unë e kuptoj që dashnia është e molle për publikut edhe për njerëzve, për dashamirësve të mi edhe normal që bëj. Po, kam qef me najtë pak kohën që kam mundësim me hunger dark, drejk me familje, me shoqëri, kam qef me fitun shpetem, si që edhe në granitit, edhe me najtë pak ma privat, sepse normal që kur ti jesh ftyrë publike edhe pak edhe do të më rujtë edhe... Edhe normal do me do kohën tani me njerës që jam dashamirës. Kështë unë jam shumë me fatë që jam këtë pozitë edhe shpresoj që ato mesajë që më kanë dërgu gjithë këtë popull, diaspor, Kosovë, Shqipëri, Malzi, Maqedoni, kja këthej me dashni edhe kja këthej. Dhe mos më dalë, Gjuli, se kemi nevojtë për sa më shumë gra që fuqizojnë gra tjera dhe bajta. Po e vazhdoj pytin, do më thonë cëllivja i pytin ka shkëru, se e di për afërsisht, po vazhdoj me pytin të tjera. Se, do më thonë me litë. Se ti, a, qa, gra, një të gjahë. Gjatë karierës të ndë, a ke mendu në herë nështë ta me thonë që pse kom zgjedh me u bo ftyrë publike, ndoshta nështë ta isha një ma mirë dhe kësha pas një rati, mësë mu pas balafaqu me kamerat, mësë mu bu mes e modele, influencere, pastaj biznesmene, gjitha këtu me qenë se ke begi shumë një bagaj mrapa vetis, që unë vetëm disa nga ta i përmenda. Unë mendoj që një fëmi kur lindë këtë botë, lindë prej Zotit me një diçka që ai ka mu bo, është shkrume. Unë mendoj që nuk imë bërë asesht 8 vjetë që kam hymë punë me mbrjetë Boronica, sepse ka qenë situata e tilë që Bobi shkojnë luft në Alamë Filland, u dofke me 3 mujë verë, u dofke me punu pandër prej, do thotë këtë njerëzë në tishim pushime, na ishëm të mbrjetë Boronica në përmolit e Finlandës, ka qenë puna ime parë, u dofke 70 litra, mi mbrjetë mbrana notës për nesër mes na me shite dhe me bopare dhe me qunë Kosovë gjatë luftës familjarve tonë që mi mojtë ata gjallë. E pe asoj momentit të dvje që unë gjithë mund këmë pënu, qofta jo dy punat, qofta jo tri punat, unë korë nuk di që ashtë me thonë jam pa punë. Përveç shkollës që e këna bo plus punës, shkollë edhe një punë tjetër, do thotë, kjo ka qenë jetë a jam dhe unë nuk di me najtë mo pa e kone ngarkume. Mu një ditë kër shkojmë përshim, mune do të mu qu me fshia me lona isa në hotelin se sëmë rije, do vlo. Shkojmë përshim, shëzlone, sëmë rije, shëzlone, shkojmë kopin a i top luj me djema në isa. Jam brëm i tilë. Super energi. Jam brëm i tilë, unë zdi me dollë nga vetja, që kjo që jam unë e respektoj dhe vlishtoj dhe du vetën kështur si që jam. Edhe nuk du me ndryshu për asken dhe për asgjë, sepse kjo është ajo uniteti ju që të thash. Po rikëthirat e pytja jote, a kësha dosh me kona herë diqka tjetër, unë mendoj se është të shkume me konë që kja që jam. Unë mendoj që fuqia jam, ajo mbrenda, arsye pëse kam him Big Brother-ën kanë qenë dy arsye. Dytës mujë me jo të regu se kene me ditë ma vonë, se do e li publike ma vonë, po arsyeja por ka qenë fushizimi i gruas, me pasërtuat, me pasëtruat feedback-on para 10-15 vite që unë ka ndodhë që njëzë, kur se kanë ditë historinë të më vreole, kanë ditë o kjo qika, o kjo misi, po kur se kanë ditë që vërtet kanë ndodhë. Zakon e shu thamë natë paradjukoni, kërë nuk është ju besojnë që në vetë meqme. Gjulia, je dakor që ndoshta ma shumë është lufta mes grave, se sa ajo bura gra, unë mendoj që ka, edhe këtu duhet pastruar, edhe kjo luft mes nesh, mendoj se në rastin tënd dhe shumë rastet tjera, gratë janë ato që mësë shumë t'i gjukojnë në situatë, dhe mua kjo më bën shumë për shtypje. Êshtë e vërtet kjo që thua. Sepse këtu tregohet empatia mes grave, do më thënë duhet kuptuar situata e Gjulit dhe shumë e shumë grave tjera. Shefe, një popull që është ka dollë për luftet që s'na kanë lënë, po flosëm për historinë, që s'na kanë lënë shkjet, nështëta me deportu, në kanë jepë mundësit trurin me nabosi atyve kuajve që ja qitin ato anësorë që vishë drejt me këshyrë, mësë me këshyrë 365 shkollë. Do të ti nuk mundësht me prit për një populli që është i hjekun, që është i lënë ana, që është lënë mbropa, me edukim, me shkollim, me informacion, ti s'mundësht me prit ma shumë. Edhe unë se këm prit ma shumë 2010, normal që ka qenë një vit shumë i vështirë për mu. Por
me fatën këmë këtë shëshrinë finlandezë, që më të ishin, what is that? It's nothing, we do it for fun. Do të ishin, pëse ti përmer ka qofër zemrës? Pa ta se kuptojshin që një mentaliteti shqiptarëve është ndryshe, sepse neve shkjes nga kanë lonë me depërtu, ose mentaliteti jun është i tilë, sepse historia jun nga ka pru që to. Po tash, jena të e ndërtu, ko është një Vjosa Osmani, është një Gjuli Nura, është një kjo, është një ajo. Po shofin grot që, wa, edhe në po mësha me kone foqeshme, edhe në po mësha me kone business woman, edhe në po mësha mi bo milionat e mija, edhe në po mësha me blekirën tem, edhe në po mësha mundo pi burit, edhe mësë më paragjiku. Do thot, uar të ndërtu kjo jetë. Në moment e ka foli Gjuli, unë alja dhe analizohat qatë shumë e për një sekund, më dëkë si kur më konë në fushatë gjithë. Edhe kështë të anisë me po, Gjuli. Big Brother i ka qenë për me pasurat e që unë ka ndodhë mu, edhe për qindra mira vojza, edhe me ndohë story në temë për më fëqizu mendjen e gocave dhe qunave shqiptarë, se pindodhë dhe meshkujve kjo gjë. E dyta, nuk mu i mi atregu, po ka qenë mi tregu që unë, që pas 10 vjetë jam merëna me drejtate grove, dhe du mu merë dhe kjo ka qenë një temë që ju më him rana, ka usë që ju mdojt për i qasoj Big Brother-i dhe vazhdoj të kem ka usë diri sa të vdesone. Para, do është ta komplet një pytje tjetër, ma, bom qitë të ashtë komplet me një dyre tjetër, po. Bom një qatë pytje. Jo, atë pytje për ljohet dhe pak. Hajde. Kuptohet që na të regove që një ndërqëllime dhe tua kërësore ka qenë me të regu për një kohë kur ndoshta Gjullin, si Gjull e kanë krydzu me komentet prej matë ndryshmeve dhe ka vazhdu me u bulizu, po e them, mas nej. Kuptohet që edhe ditëve, edhe në vitin 2024, video të tila, shantajat të tila, grupet të tila që me shkujt përbëjnë, dhe më thënë është, po e them, kështu me fjallin ma populore, ma rria zotit. Kështu që mu për këtë pjesë dhe doja vetëm një mesaj, një fjallë për të gjithë ato femra, por edhe ata me shkujt, që ndoshta ndonjëherë preken, ose mund të bim prej e komenteve, ose fotografive, ose qka do të qoftë, diçka tjetër. Cëla kamera është të në nxiru? Qa ja, që për të këshurin drejt ty. Kjo mesaj shkon për të gjitha ta vajza, quna, gro, burra, që preken prej një fatkecije që më ka ndodhë dhe mu, dhe shefën e mu. Shefën e grot, shefën e meshkoj që kanë te i kalu dhe jenë fuqizu pe atojnë që ndodhë. Do tëtë, nuk është rëndësi që ka ndodhë ty, është rëndësi që ka bëndi me atë që ndodhë ty dhe që ka do e këthesh ti ato. A do e këthesh në fuqit tonën, apo do e këthesh në fatkecija dhe ndoshta do e vrasës vetën. Kjo nuk bënë asë se kur me ndodhë të ti. Kështu që nëse une ku në kalu një gjëtë tilë, nga një familje, nga një rreth që ka qenë drenit, që ka qenë një mentalitet pra 15 viti që ndoshta nuk më pot mundësia është në shkollë me dalë prej ofendiveve të mdoja që është bë mediatike, po imagino ti që ndoshta ta din 3, 4, 5, 20, 30 njerëzi. Kështu që vazhdo për para. Përte një mesaj shumë i rëndësishëm. Falënderit për këtë mesaj. Gjuli, s'pëdjamë të abo pse apo? Hajde. Pse s'po futesh në politikë? Se këta është poshtë edhe marë, ta është të bëtë Gjuli. Edhe ta është, kure epe mesajin, dhe me thonë është diçka definitivisht që thonë shpo, ta. Edhe sa shumë kemi nevoj për ma te për gra politikane. A do tjetë Gjuli Nuraj në politikë ndo njëherë gjatë viteve të fundit. Ja ta të regojën e një diçka. Politika është vetëm një vend pune, një nivel një institucion ku shku njerëzit për me përfajcu prej njerëzve që votojnë qatë person për me ngrit zërin që ta votu s'kam bë. Unë me dojë që politika është dëdit. Unë politike bëjë dëdit. Dëdit i fuqizoj e emancipoj 800.000 vjusa, 1 milion më shko në Instagrami, jam zhdo dit mi këshyrin për mi 100.000 njerëz storjet e mija. Fitnesi, mënyra e punës, mënyra e mendimeve tua, mënyra që është te planifikon ditën. Politika është qajë, politikë nuk është vetëm kur shkojsh te kur të votu njerëzit, politika është zhdo dit. Zhdo dit të duke me ditë qka ke botë i sot, jo vishë për veti, për dhe njerëzit që po të shikoj, na ftyrat publike që i kena rjetet sociale shumë boom, aktive, do të me ditë se për shka i nga tu e përdur atan, a i nga tu e përdur për budalak, që shumë njerëzit përdurin, a i nga tu e përdur për një shkak matë mirë, a i nga tu e përdur për rinin tonë, unë për shumë në Kosovën e du, unë jam shumë patriote dhe du vendin temë. Arsyeja pëse unë e kthejna në Kosovë shpesh, edhe pëse gjysjove jam dikon tjetër, gjysjove jam Kosovë. Arsyeja pëse unë i më kthy në Kosovë është sepse rinia jonë,
Vojza jam tashëm, vojzat e tona, qunat e tonë, kanë nevoj një frymë të re të menduarit, të qenurit një njëri I vetë I pjotësuar. Nëse rinia jonë, me ndonë akuma që është I ka metë kaseta e dy vjetreve tonë. Do të me jetës për para. Ka zëma numërën dhe të. Kështë që politikë... Gjuni e kalove testi. E kështë që politikë është do detë. A do me shifë një si politikone në detarë, unë është do detë janë politikone. Janë politikone për ato që unë e du me bërë. Influencere e një shoqërie. Vetëm e pojo, do të futë Në është ta nesër masë nesër, jo, për pas disa viteve. I shefut për një kauz, një qëllim të caktum, po jo. Po. Oke, e qatë. Ka të bukur. Hajde. Se që sa o puna gati, kështu. Gjuli, gjojën e parë këna e bo bashkë. Hajde. Gjojën e dytë këne me sfidu një anë atjetërë. Oke. Sepse të ta kërë një sfit. Këna me sfidu një anë atjetërë. Po, këne me sfidu një anë atjetërë. Me diqka shumë të lezeqë. Por, juria profesionale do t'jemë onë. U falë që pëta në tërprej. Gjenti dhe bendit. U falë që pëta në tërprej, po, definitivisht mu I me thonë që ishë shumë e bukur. No, gjithashtu. Edhe shumë krenari që ka vojza ka që bukra, edhe ka që të meqme. Wow. Edhe me njëra që është për I bënë fjallët, I love it. Edhe ma shumë gota si ti. Për 5 sekonda këmë përgjigjë në pytjet që do t'i parashtroj. E që kun me prek? Në moment do me thonë për shambull dhe thunë një fjallë. Të rrët të nëtë. Të rrët të nëtë, të rrët edhe e prek. Edhe e shojim, ja po e shojim atje. Pyetja parë për Gjulin është, tri gjërat që I bën Gjulin në makinë? Kërcej, këndoj, lyhna. Bravo, për 3 sekunda. Kërcen? Po, gjithë. Unë është, nëse më shemë në për rrugët e Prishtinës, ose në për autobonet të Evropës, Gjulin e kikështo. Që di dhe zakonisht njerëzit. Tri ushqimet të preferura të Gjulianës? Pite, salat edhe fli. Granit të rëmë e dorën. Në të këmë të rëmë e shpet, jam një të një po. Tri fjallë që I përdorë mësë shumë ti kur je nervës. Pip, pip, pip! Muj me parë me ndu. Tri fjallë që shpërit Gjulli dashuri. Të dua o shpirë të lëqkë. Dy, tha edhe një. Jo, të dua o shpirë të lëqkë. Trej, tha. Ta hon shalë shkreja. Gjemë se me qëllime të dash me shti pak lungave, s'ma mëjtë. S'mun është më më shtilu. Jënë mundu 25 veta e 300 veta në Big Brother. E, pa da një, një. A, okej, këta ma shtu ka një ndalë. Këta më politikur I po ndoget. Tri gjera që I bënë në shtratë, Gjulli. Flej, kërcej, bëj dashni. Para kohira. Okej, tri fjallë me shkronjën për. Parja, pip, edhe puna. Tre pojatë e milajimi, së mërë me thonë tretë. Tri pjesë të trupit që I prekë mësë shumë t'i Gjulli. Flokët, shpinën edhe gjoksin. Tri momentet kur thotë Gjulli në ura bolë se jë mljodhë. Kur. S'lloh në akor në jo. Tri gjera që nuk duhet t'ja thuash të dashurit. Wow. Sekonda, Gjulli po jetë. Se di. Ciao, ciao. Ciao, se di. Ciao, kur e se që si tu t'i frajerit të dashurit, burit. Qka për shamu? Të kalëzëm asë një qërë. Mos një arritë shumë e në nështë ta. Unë dhe la zemër jam që shtu e hapur, kur të duhe, du, di kam një gjithë zemër. Ose se do në hitë. Ose se duhe, fishtë e në tongë. Tri momentet më të mira në jetën tënde. Kur jem dhejtë plëmu, pej fakultetit, kur ju mdojtë pej Big Brotherit, edhe kur u martu motra. Po e konsiderojmë këto, se o keni minut në vërë. Apo, unë vjen kesh për që ajo për frajerë unë bënoj. Se s'kam frajerë, për që ta s'po di që më s'me thonë. Në thuaj, tëre me është kujtë më të bukur për ty. Brad Pitt, George Clooney, edhe Martin Luther King, s'po mbinë të rrush. Ashin poqë. Oke, e kam edhe pyetjen e fundit, po këtë pyetjen nuk pëta parashtëmi. Ka ka diçka me spec, po vetë jam spec, jepi. Ok. Tri fjallë që t'vim për momentin për Vedat Bajram. Ha, jepi, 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 jepi. No answer is an answer. Kështë që edhe kjo kje përgjigje, Gjulli. Tu kje është nuk kje shëtë. Ok, në regull. Këthemi kamerat, këthemi kamerat. Fajnë, vesh po e marrë. Janiti kamerat. Shokun tim të dashur, mikun krokodil. Qëpa? Gjoja është e thjeshtë. Moment që prekë dhëmbin e gabuar, ju duja, do një me bërë shumë shpejtë. Na, e ka fshën krokodiligishtë. E ka fshën dorën. Kujtë ja ka fshën dorën, keni me valzu si pas ritmeve që I bën njëria. E shkojmë.
Op! Në start! Julia, një kak. Një kak? Me valzua. Një pjesë. Që valzua? Në valzua të shohë. Opa! Hajde! Hajde! Bravo! Hajde, shkoj. Nuk e tash rastisht kanë me nati për darsma. Gjulli, se o mytu më të pëcina dy. Ona një atri darsma janë rehtu me këtë verë, katër janë akuma atum vete, so e ki qmimi kështë që të takshyrën. Hajde, Gjulli, s'kena për ty. Hajde, Gjulli. E moje mira e ti as pones, ramunas në kishtë dones, nuk jam ljarë kër jemi gat, e kilometrat janë shumë pak. O moje mira e ti as pones, e kamunas në kishtë dones, nuk jam ljarë kër jemi gat, kilometrat janë shumë pak. Bravo, Gjulli! Falimin deret! Një kongë që valdojnë dyat edhe ne pojapim qmimin, pas ta jo po votojnë. Po pse duhet me navnu ngarsh? Edhe unë mendoj që ne të dyja jena fituse already. Edhe unë mendoj. Jo, që Juria nuk korruptohet. Faleminderit që Juria nuk. A di çka ka thon? A di çka ka thon? Diku shumë i fam shumë në biznes. Çka nuk bën por ja vogël bën por ja madhe. Bravo, për sa arsye me të parë nuk cyt mirë, të provoj me ditën. Cyt mirë me të parë, granë. Hajde, tre. Ti prov. Jo, ju dyja bashkë. Nuk, nuk vesh kur. Hajde bashkë po kthejm, s'është problem. Na se kemi. I lujmi, lujmi, o lujmi, lujmi, o dur të bardha, o e dur të bardha, o. O si bilbilat, o si bilbilat, o në për aram, o në për aram, o. Bravo! Gëndës, vota? Gëndës, ndërës ma, po shkanë lira shkajtë. A të pasë dhe që për politikë? Që meshkë? Gjuri, falimde, që në të jandoj me shoqën tamë këto, kështë që nëjë në dyjatë të nësa. Falimde, Gjuri. Falimde, Gjuri. Falimde, Gjuri. Ole, dishëm, e regje, ndërës ma, që da po mëftojnë. A ka diçka që nuk e bon Gjuri, o granet? Ka, vëlla. Mos nisë me thonë diçka që së nuk e bon Gjuri. Janë 99.9% gjërave që i bëj vetë. Edhe së më vinë heqëti. O që e një përqinë që i ka shumë në këti. O së më shumë e foli me shkretu tash këta. Se mos e të tregoj mas kamerave. Gjuli. Ky ka qenë një nga emisionet më me alegri, Gjuli. Vërtet ishte shumë knaci. Kur më tha Graniti që do të kemi në emision, isha shumë emocionuar. Se të kam djekë edhe vërtet kam bërë shumë tifo për ty. Ja po e të emperer të parë publikisht. Faleminderit spoj që unë ftut edhe faleminderit që gjatë ku që më ftu edhe unë më orë të tua me dollë këmë më prit mu të bagolina më morë sepse me pitë ndorë për mua shumë kratësi që ka emisione të mira, që ka emisione që janë ftun jo shdo loj njëri ju sepse unë mendoj që është bore junja që ka flasëm edhe që ka qatë minutash televiziv që shë përdorëm si jo, si produksioni, si na që jena musafir edhe për mua shumë rëndësishme mus me nështë publikisht për thamë për hertë, por që budullakinat e mentaliteteve tona, mos mi bo aq hapën e për televizionet dhe mos me mërë minuta televizive. Zemi ne që kryojmë opinionet dhe kemi përgjithsi për atë që bëjna nivelin e njërzilëkot, respektit, devlerës, emancipimit, mendimeve. Edhe për këto shumë rëndësishme që dhe ju me ftu njërës që vërtet kanë bagaj, që të rëgojnë, që vlerësojnë dhe që jepen edhe publiku të dashur diçka me mësu edhe ata prej neve. Qysh për shumë me mendu për jetën ose qysh mu fuqizu ose qka do që tjetë. Kështë që kështu, që dora, edhe të presim prapë, votën e kini që më përqim për meja, për familjes time, edhe komplet ekipit, ndërsa Gjuli për para se me përmbyll nivelin, ne gjithmon mundohemi me mbajt aty ku në takën, falë, mysafirve të mirë dhe të mrekullushëm që i kemi gjithë të djelë, kështu që për këtë arsye dhe po grumbullojmë gjithë 5 dit nga 1 000 000 klikimin e rrëtës. Bravo, bravo, kështë shumë rëndësishme, falë dhe shumë.